Në përvjetorin e 18 të shpalljes së shtetësisë, Kosova ka marrë një tjetër mesazh mbështetjeje nga një prej zërave më të njohur diplomatik amerikan, ish ambasadori Jeffrey Hovenier ka theksuar se vendi ka bërë hapa të dukshme përpara në ndërtimin dhe konsolidimin e institucioneve, duke e cilësuar rrugëtimin e deritanishëm si një histori suksesi. Në një intervistë për Radio Europa e Lirë, diplomati u shpreh se Kosova nuk mund të konsiderohet më një shtet tranzicioni, por një demokraci funksionale që ka ndërtuar themele të forta të shtetit ligjor. Sipas tij, qytetarët meritojnë vlerësimin për përpjekjet dhe sakrificat që kanë bërë ndër vite për të forcuar pavarësinë dhe stabilitetin e vendit. Megjithatë, Hovenier theksoi se sfidat mbeten të pranishme. Ai nënvizoi se aspiratat për anëtarësimin në Këshillin e Europës dhe Bashkimin Europian dhe në NATO kërkojnë angazhim konkret dhe hapa të besueshëm përpara partnerëve ndërkombëtarë. Sipas tij, vendimmarrja duhet të jetë e kujdesshme dhe e përgjegjshme për të futur mbështetjen e aleatëve strategjikë. Një theks i veçantë u vendos dhe te dialogu për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, proces i ndërmjetësuar nga Bashkimi Europian, ku Kosova duhet të përmbushë detyrimet e marra për të ruajtur kredibilitetin ndërkombëtar. Po ashtu, ish-ambasadori vlerësoi se zhvillimin ekonomik duhet të jetë prioritet duke theksuar nevojën për politika që tërheqin investime të huaja dhe krijojnë kushte më të favorshme për sektorin privat, në mënyrë që ekonomia e vendit të bëhet konkurruese me tregun global. Mesazhi i tij shihet si një inkurajim për arritjet e deritanishme, por edhe si një thirrje për hapa më të vendosur drejt integrimit euroatlantik.